Duke qenë se jemi drejt fundit të vitit 2022, doja të bëja një analizë në këtë çaste me gazetarin Gent Zburimi lidhur me politikën në vendin ton, duke i marrë një nga një në fakt 10 politikan për sukseset dhe dështimet e tyre gjatë këtij viti. Burimi, të përshëndes dhe faleminderit që pranove të jesh pjesë. Përshëndetje. Mirë, i marrim të dy bashkë me radhë, nga një sukses më madhorin dhe një dështim në rast se ti konsideron diçka të tillë për ndonjërin prej tyre. Nisim me kryeministrin Edi Rama. Okej, okay, nisim me të. Cili është suksesi më i madh i Ramës në vitin 2022 dhe dështimi? Në rast se konsideron ti të tillë gjithmonë, nëse nuk ka, mund të më thuash nuk ka. Po, po. Po, suksesi është padyshim samiti i IBE-s në 6-10 në Tiranë. Po, ky. Samiti është suksesi më i madh i Ramës. Po. Okej. Dështimi për mendimin tim është pak më komplikuar, po ideja është kjo që ka bërë aq shumë harxhime me fondet e shtetit që nuk parashikoi që një moment Shqipëria do të përfaqësohesh si shumë në tjera, me një inflacion kaq të madh, me një impakt të tmerrshëm për shqiptarët, sepse inflacioni po çon bankën qendrore shqiptare të shtoj përqind interesave i mbi 4%, do të thotë që shqiptarët sot duhet të lajnë kredit mbi 8% interesa. Është falimentim i sigurt për shumë familje shqiptare. Atëherë, nëse e kuptova qartë, po më thua që sukses është samiti, ndërsa dështim i Ramës mund të konsiderohet keq përdorimi i fondeve publike. Jam e qartë? Eksakt, mos parashikimi, shumë të se parashikuan, por Shqipëria, FMN thashë shpesh që Shqipëria nuk ka këllëqe që t'i lejojë vetes një borxh publik mbi 20%, jemi gati sot 70%. Okej. Okay. Sepse pikërisht mund ndodhi në jetë një patkesi e madhe siç ndodhi inflacioni, që sot Rama ngelet si peshku pa ujë, ngelet pa margje buxhetore, dhe prandaj duhet të kishake hedhje i agurit parë për ndërtimin e teatrit kombëtar me çfarë fondesh? Me çfarë okay. fondesh? Okej, okay, mirë. Ne kemi këtu merret me ecim me Metën. Regjia. Okej. Okay. Suksesi i Metës, interesante fotoja e zgjedhur nga regjia në kohën kur ka qenë president. Suksesi i Metës dhe dështimi i tij në vitin 2022. Për mua, suksesi i Metës është pikërisht kalimi nga LSI-a në Partinë e Lirisë pa ndonjë bujë të madhe në një vend si Franca, me siguri që do të ishte pyetur shumë më tepër si buku kalim, përse cili është programi, si kalot në një parti e majt, një parti të djathtës. Pra suksesi është edhe një herë krijimi pas një problemi një parti e tre, që do të thotë që është Meta që mishëron partinë e tij. A më të shikojë edhe para ndryshe? Pra nuk është LSI-a, është Ilir Meta. Pra po më thua, naturaliteti me të cilën bëri ndryshimin e LSI-s në PL pa krijuar shumë zhurmë dhe e kuptova. Okej, okay, ky është një sukses thua. Eksakt. Eksakt, për mua është. Okej. Okay. Mirë, dështime ka? Dështimi Metës është se është sot po këtë Kadri Berisha. Që mos më dilni Berisha, do dalim pastaj, lutem, vetëm Meta. Po. Që është vërtet i vetëm, që nuk ka rënë dot si thua ai ti lërvën një figurë të dytë në partinë e tij. S'ka pas ardhës tua në parti. Eksakt. Okej. Okay, mirë. Vijojmë me emrin tjetër. Okej, okay, nuk është Berisha, do shkojmë pastaj tek Berisha, është Basha. Suksesi i Bashës në 2022-shin dhe dështimi i tij, nëse ka gjithmonë të dyja. Suksesi Bashës është që arriti të bëjë të harohet. Sukses më vetë. Pse është sukses? Sepse me atë gjëmë që era në kokë, me atë përqëndrim, urrëtje që shkaktoi ai nga një pjesë e militantëve të PD-s, sot ai arriti të harohet dhe po të vinë re, pak a shumë në shtyp, rrështitëm, në të tjera emra të grupit të Bashës që janë ose Alibeja e Bardhit, kuptova. Ose Bardhi. Kjo është sukses për mendimin tim që arrit domethënë të harrohet. Pse e quan sukses? Ti mendon që ai ka dashur të ndodhë kjo gjë? Se po mabit, prandaj po të pyesim. Mendoj se për një farë moment, një farë periudhë ka dashur, edhe për të tij personale dhe për të tij politike, të rivijë sërish në politik në baza treja. Pra thua e ndimon në të ardhmen, ndoshta më pas do të ndimoj këj moment që po harrohet për të rikthyer, apo?
E ndimon shumë, okay. Por me kush që sigurisht që të jetë këtë faktor të qëndësishëm që ai të rikthehet, do më thënë që të zhduket Berisha. Mirë, dështimi? Që huarua, mos më thuaj këtë pastaj. Dështimi është... Jo, dështimi jo. Dështimi është kjo që ajo piknisje që filloi me vendimin e largimit të Berishës, me vendimin e largimit të Berishës nga grupi parlamentar i PD-s, pra do të thënë ajo piknisje, rezultoi në një katastrofë të vërtetë, në një dështim të jashtëzakonshëm. Kjo është dështimi i tij, pra është dështimi i sipërmarrjes tij për të skartuar Berishën nga forumet e PD-s. Është qartë. Okej, okay, mirë. Regjia na ndihmoni me foton tjetër, është Berisha në këtë çast. Okej. Okay. Kishim Ramën, Metën, Bashën, shkojmë tek Berisha. Suksesi i Berishës në vitin 2022, cili është? Suksesi është pikërisht rikthimi në PD, rikthimi në kryet PD-s. Mos harroni 2013-ën ai u largoi për ndihmën që do kthehesh më kurrë. Dhe jo ligjërisht, ëh? Ne kishim bërë neve gazetar. Jo, sot është rikthyer sigurisht në kryet PD-s. Ligjërisht do ta presi, por që ai sot nuk e ka më. Imagjinoni në Francë për shkakun që Sarkozia kur larguar, kur rikthyer prapë, je pak i bën gazetarët është për të premtove. Ai ndjet shumë arsye, jo po kështu, jo pashtu, jo po kur largova unë i lash Francën në rregull, po tani që është po rikthehet rreziku i rikthimit fashist me Le Penin. Tërë, nuk e lëshuam aty. Kurse sot Berisha dhe ai si puna e Metës që krijoi Partinë Re pas një lloji pikpyetje, pas një lloji drame ose konflikti me mediat, edhe Berisha u duk fare natyrshme që ai rikthyen në krye PD-s dhe ky është për mua është një sukses. Aha, okay, ju kuptova, kuptova. Por jam larg. Ai prem në 2018 më tharoni i tha që unë nuk them më. E mbarova e pokuntime. Nuk po jap as një sekond mendimin tim, po thjesht po të sqaroj se ata që na ndjekin dhe dëgjojnë që ti thua u rikthyen në krye të PD-s, duhet sqaruar, pra, çfarë rikthimi? Jam dakord kur ti thua ka pjesë më të madhe të elektoratit që disa thon ha diskutim, megjithatë e ka. Jam dakord që ai ka marrë Selin se e shoh dhe vet jetojnë në Tiranë, e di që Selin e ka dhe e përdor Berisha dhe grupimi që mbështesin atë, por që ka Partinë Demokratike ligjërisht, akoma se themi dot, por është sukses rikthimi i tij në krye të Partisë Demokratike në elektorat dhe parti. Jam shumë e qartë. Dështimi. Tek diskursi i tij për rikthim. Dështimi. Për rikthim është fare natyrshëm. Dështimi i Berishës është fakti që për mua dhe ai sot nuk ka arritur të krijojë një çarje në qeverisjen e Ramës. Nuk po bën të njëjtën gjë që ndoshta ka bërë Rama në PD, do të më thuash? Po bën të njëjtën gjë që bën Basha. Deri më sot ende Ramës nuk i ka lëvizur as edhe një qime floku nga rikthimi i Berishës në krye të kësaj opozite më të forcuar të brendshme. Do më rikthimi i tij, por dështimi është që sot ende nuk po shohim fillimin e një tronditjeje të atë që quajmë Berisha të regjimit të Ramës. Ma jep lejen të ndërry? Apo? Lutem. Okej, okay, jo, e di ku duhet ndërry. A nuk e quan ti burimi një dështim, një nëngrata të dytë në 2022-shin? Nëngrata të dytë nga... Nga Britania, po. Pra nuk është kjo një pikë, patur... po themi, që nuk shkoj si duaj në 2022-shin? Ku ke patur zjarin... Ok, nuk të bëm për shtypje fare, thua, pas Amerikës. Mirë. Ok, dhe është vetëm një ide për ta konsumuar me ty, pastaj pa tjetër jam dakord me ty. Po mund të konsideroj, pra ishte një goditje e radhës që ju dha. Edhe po që nuk e fas, nuk lëvizja as një qime flokur. Do isha shumë kurioze çfarë reagimi do kishe, po të bënte atë që bëri Britania, Franca, shumë kurioze do isha për ta komentuar me ty atë, nuk di nëse ti do reagoje njësoj, si që reagon për Britanin edhe po ta bënte Franca. Me gjitha të... Franca tash pa të Berishën në ngrata? Do doja shumë, tash ja reagimin tënë si do ishte biseda jona, do ndajet njëti mendim? Nuk egziston në asnjë lloj mënyre. Ditën që komentuam bashkë zgjedhjen në SPAK, e kujtohet, po, kur pash ambasadori amerikan që arriti, ishte i shokuar, dhe fjalia që thash ishte kjo që jam i shokuar sepse nuk u ndodh kur në filozofinë europiane të bëjë gjëra jashtë ligjit. Mirë,
Mirë, se qëndruam shumë gjatë, po marrim minutazh nga personazhet e tjerë. Është shumë legaliste, po. Është shumë legaliste, po. Ecim me Berisha është i pastër, po thënë që Franca është legaliste. Okej, ecim me zëvendës kryeministre Belinda Balluku. Suksesi i saj në vitin 2022, më thuaj. Që kaloi Spiro, si ka emrin? Ja pronuncoj me ushtrisë emrin, Spiropalin. Spiropalin. E gjithmonë e kanë troj emrin asaj. Jo, e bën me qëllim, po nuk ka problem. Okej. Okay. Politikani e thotë që ka zëvendësuar pas një problem ato të dikushtën. Kishë numër 1. Kë konsideroje numër 1? Konsideroje numër 1 Elisa Spiropalin? Pikërisht. Eksakt. Tek kontingenti femra politikane i Ramës, okay. Ishte ajo numër 1. Okej. Okay. Është sukses të që mori postin e zëvendës kryeministres? Sigurisht, po këtë e mori pikërisht, nga që pikërisht u imponua si femra më e fuqishme politike në kampin e Edi Ramës. Okej, okay, është aktualisht... Aja hoqi këtë medalje... Pra po më thua që aktualisht është më e fuqishme në kampin e mazhorancës. Ky është sukses i saj. Exact. Perfect. Në kontingentin politikane femra. E kuptova, e kam qartë mendimin. Dështimi, nëse ka? Dështimi është kjo që si të gjitha që ishe bëjnë Ramës, që prej kohës së kokëdhimës nuk i njohë një politikan që të arrinë të identifikohet më vete i jashtë Edi Ramës. Identifikimi, po thua. Është fatkeqësi. Exact. E qartë, okej. Okay. Të gjitha jetojnë, sepse ai u jep mundësi të jetojnë politikisht. Ecim, kryemadhi, suksesi i 2022-shit, dështimi i 2022-shit për të. Suksesi për mendimin tim është që nuk patëm të njëtat shqetësime si Zoti Berisha, flasë njëtën familjare, dhe jetën e qiftit politik, pra nuk patëm probleme me drejtësinë, as të vendit, as të huaj. Po? Për mua është suksese, pëse nuk ishte e kollajshme, duke par atë, si të huash, shmëndurish qeveritare me uretje, me sulme, ndaj Ilirmetës, edhe qiftit kryemadhi, me Ilirmetën, do të mendohesh që e pakta do të kishte një dosje të hapur ndaj tyre ose në spak ose e pakta do të shqirohesh nëngrata e Berishës me nëngratë ndaj Ilirmetës. Më fal, nuk e kuptova burimin, më fal, se do të ndërpres. Po thua është sukses që nuk ka asnjë problem me drejtësinë. Eksakt, as brenda, as jashtë, se pikërisht amerikanët për të balancuar mund të kishin shpallur edhe me. Po ka dosje, ka dosje që janë çuar, ëh? Ka dosje padi që janë çuar për të dy. Më pyetët për 2022-shin. 2022-shin. Po pra po, 2022-shin, po tham. Ka padi që janë bërë për të dy, si për Metën, si për kryemadhin në SPAK. Dhe po hetohen, tha Arben Kraja në studio kur e kisha. Kështu që nuk e di se për çfarë ke konkretisht. Të kërkoj ndjesë që të ndryva, po ma shpjego pak. Po. Je kuptoj, për çfarë po hetohet? Ai lat kuptohet, por nuk thotë temën, por çfarë po hetohet? Nuk janë thirrur me drejtësi, nuk ka asnjë. Okej, okay, është sukses që nuk janë thirrur ende për të dëshmuar, po themi. Pak a shumë. Po jetohet, që po jetohet, ju mendoni se këtë moment nuk po jetohet për Edi Ramën, në lidhje me ushtimet, lidhje me perfekt, jo, e kuptova logjikën tënde, pra ti po më thua që është sukses që nuk është thirrur ende në SPAK apo në përpara drejtësisë. E qartë, dështimi i 2022-shit? Dështimi kjo është dhe njërë që ajo nuk pati mundësi, kur kishte LSI në dorë, të imponoj si një figurë më vete jashtë bashkëshortit. Jashtë Metës, okej, okay, të kuptova. Po, e kapa logikën. Shkojmë te Tabaku, Jorida Tabaku, sukses dhe dështimi saj në 2022-shem. Betemi tek suksesi fillimisht. Suksesi është që vazhdonë dhe mbetet një emër i fuqishëm, një figurë i fuqishme, përse e përket kompetencave teknike në ekonomi. Okej. Okay. Po në Partinë Demokratike? Ka. Po, edhe ke PD-ja, qoftë PD-ja... Pra, është një figurë që ka një peshë fjale në PD, po më thua. Ka nga ana ekonomike, dhe njërë, jo nga ana politike. Do më thonë, ka një peshë, do më thonë, është nga pak të politikanë të cilës i njëhet një kompetencë. Perfekt. Një kompetencë në fushën ekonomike. Dështim? Dështimi është dhe njëherë këpëforcija e saj, në rrath parë që u bashkua me grupin e bashës dhe këpëforcija e saj për të qenë gjithmonë pjesë
Jo, këti grupi, po pjesë dhe me thënë... Tu hapak diskutim, fakti që ti thua është dështim që ndenjë me grupin e Bashës, ose është zidhja e sajtë që ndroj me cilin grup të doj, se ende nuk ka një grup fitus, po themin që fse ka një garë. Pse e quan dështim ti që zgjodhi Bashën? Sepse dhe një herë... Pse do mos dëshmërisht është sukses të zgjedhësh Berishën, se këtu duat dalë? Të kjo i dhe tabaku për të vini re, suksesin e vura të fusha e kompetencës, të fusha teknike. Po? Do më thënë, një person që është, që një mirë ligin, shtetën dhe drejtës, një mirë budjetet, një mirë budjetet. Ok, kuptonë suksesin, po. Dhe kuptonë të që rruga ku për është tynë të Amerika dhe Basha për dënë, ishte rrugë gabuar, që të brishën, që të të njëri. Një person si puna tabaku, që është kaqë si thuash e holësishme në detaje, do të kuptonte që në një shtet të drejtës nuk ekziston non grata, nuk ekziston largimi një personi pse është non grata, nuk ekziston. Mundove politikisht. Atëherë, dështim mënyra si trajtohet çështja non grata, po themi. Eksakt. Okay. Që u bashkua këtij grupi që menduan se është në Shqipëri ka më rëndësi Amerika se sa një person që e kam shumë qartë. Parti politike, nuk jam dakord. Mirë. Gjithmonë jemi për mendimin tënd personal, kështu që qëndrojmë në kuadrin e kësaj. Taulant Balla, po më lejo të ndërhyer pas here, për ta bërë edhe më atraktive ndoshta. Taulant Balla, a ka një sukses Taulant Balla në vitin 2022 që do ta cekësh? Suksesi është ai që e kam thënë, ta kam thënë ty në emision, po. Kur nuk e vun ministër, e kujtohet, dhe e vun kryetar grupi parlamentar PD-s, po mua thashë është sukses, sepse posti i më i besuar. E PS-s, po, shefi grupi parlamentar të PS-s në kuvend. Dhe ky është suksesi, pikërisht edhe një herë ai dëshmoi që bëri zgjedhjen e duhur, e zgjedhi që ja imponoi Rama sigurisht, por që u treguai i zgjuar kur nuk u nervikos, nuk i mbeti hatri që spati post. Ah, okay, pra nuk u mërzit në momentin që s'u bë ministri i brendshëm. Ktu do të ndalësh. Pra ruajti qetësinë, nuk ngriti tonet, nuk u ashpërsua dhe u pozicionua si kreu i grupit parlamentar Partisë Socialiste. Sukses mënyra si e përcolli, po themi, postin. Eksakt, u treguaj zgjuar sepse nuk e di pa këshilla apo jo, por që është një post të rëndësishëm që i duhet shumë Ramës dhe nëse ai ia dha këtë post atij, nuk ia dha sepse shtypi në Shqipëri e komentoi asaj kohe, e kuptohet si një lloj dënimi, si një lloj. Jo, e kuptova. E kemi komentuar bashkë edhe atëherë kur u vendos në atë post dhe ke pasur një tjetër mendim. Okej, më dil pak tek dështimi, a ka një dështim zoti Taulant Balla në 2022-shin? Dështimi kjo është që nuk si të shumë të tjerë që ai nuk jeton jashtë Ramës. Mos i të dira ma nesër. Po mirë, po nuk më hapësh të përgjigje për gjithë Partinë Socialiste që do të pyes. Është fatkeqësi, është fatkeqësi. Mirë, okay. Kjo është e vërtetë. Ali Beaj. Suksesi i Ali Beajt. Suksesi i Beajt është asë në ndrat e tia më të shmëndurë nuk dikëshe me ndurë, se një ditë do të ishte kryetari, zyrtari për dësë. Skuptova. Dështim? Suksesi i pirësit me qartë shmimi. Mirë, dështimi? Me shmimi në nofë. Dështimi kjo është, sepse... Sepse është i komanduar. Pra, sukses që është kryetar, dështim sepse është i komanduar, po më thua? Jo, dështimi është sepse gjitha i natë popullor, jase pjesët e njerë të militantëve blu, që ishte drejt Bashës, sot Ali Beja është bëra i sot rrufe pritësi i inatit, i mlefit të militantëve pro-Berisha. Kjo është një dështim, sepse ai pikërisht nuk arriti dot dhe një herë ti të bënte një kompromis, ti qetëson të dyja palët. Të thoshe, okej, unë më rap këtë post në dorë, Basha ishte Basha, siç mund vinë se një ambasadori amerikan në Tiranë, dhe i cili mund të ndodhë të qetësoj gjakat me PD-në Berishës, e imaginojmë, teorikisht, që do thotë që pikërisht zonja Kim, Juri Kim ishte ajo, unë jam unë, dhe do të mundohet të bënte një lloj tranzicioni në një tjetër stad. Kë nuk ai do ta bëj sot Ali Beaj dhe ka sot të njëjtin imazh si Luzim Basha, në mos edhe më keq akoma sepse është më pak orator se sa Basha. Këtu mund mos mendojmë njësoj, megjithatë, zoti Ali Beaj është goxha oratori zoti, po kemë dimën tënd patjetër. Kam në kujtesë ato përplasje verbale midis Bashës dhe Ramës janë epike.
Okej, okay, mirë. Nuk e shoh të njëjtë kaliber. Ndoshta i mungon një përplasje fort me Ramën, po për fjalor dhe për mënyrë interpretimi, po them, në parlament, ndoshta mund të jetë një nga të paktët që ka realisht një zë dhe komportim goxha të fuqishëm. Po më thua në ballafaqimet ball për ball. Mirë, ecim me zotin Gazmend Bardhi, kam përshtypjen. Po, jemi me Bardhin. Suksesi i Gazmend Bardhit në vitin 2022? Kush është Bardhi? Përse do të komentojmë Bardhin? Okej, okay, mirë. A komentojmë gjithë sekretarin e PS-s? E bëjmë për Bardhi, sot është pikërisht. Bardhi kërkon dritën, projektorët, pa patur një mision, pa patur një kat vizit, të ati kalibri të dritës që ai kërkon të marrë. Kështu që nuk është një mister. Në Francë e quanim ish kryeministrin François Fillon, ishte komisër, i Sarkozis, e quanim Mr. Nobody. Njeri pak i ashpër me Bardhin, po e di çfarë mbon përshtypje, burimi në bisedën bashkë, që Berishën e quajtë kryetar Partisë Demokratike dhe Gazmend Bardhin sekretar Partisë Demokratike. Ke një kontradikt fort këtu, po... Nuk kryetar dhe njerë, Berishës nuk kështë kryetar, të suksesi i Berishës, ishte që Peri u rikësuje në krye, si pas i desti që është në krye. A, mirë pra, si pas ati gjithmonë. Së do të themë. Ok, ndërsa Gazmend Bardhin e konsideron sekretar të Partisë Demokratike. E konsideroj në kartë vizit në gjeka, a i kështu sot, jam sekretar. Je shumë i qartë dhe shumë korekt. E fundit kam përshtypje nështë, Erjon Veliaj, ok, kryetari aktual i Bashkisë Tiranë. Suksesi i ti në 2022, me gjithë se unë besoj që Veliaj do të dëshiron të ta kishtë suksesin në 2023, po kjo është qështë i tjetër, po. Njëti sukses si Kryemalli, dhe më thënë është një person që me gjithë këto rritë dhe dhe bikokë bi Tiranën, nuk është situar në asë një aferë drejtësie. Është sukses. Është sukses. Jo, të kuptova. Po, pikërisht dhe njëre që arritë mes shëmbjes teatrit, mes kalimit teatrit të këduar të bashkisë, me instruin e incinatorëve, tjera, dhe më thënë që me pak të ishe marë se dëshpitarë. Asë një nga këto, kjo është një sukses i malë. Okej, dështimi? Edhe njerë, për mua dështimi është si gjithë statë të PS-s, si me Belindër, si me... është në hijen e Ramës, do më thuash. është në hijen e Ramës. Nuk ekzistojnë pa Tiranë. Okej. Jo, si është mbyllë një syti, imaginoni që Tiranë, për një si tjetër, nuk ekzistojnë në jebë do heqen, e shokja thotë së ka ardhë majtë fityrë, majtë hundës, shkojmë të Gencë Burimin Paris aty, pi i kafe me Gencën, si që bëjë prajzit i të shira hap, përisim atë shmi, imaginoni, mirë. Kush mund të imponohet në PS? Kush? Keni në i? Pikërisht, kjo du t'ishte pasardhës i natyror, Veliaj, po që nuk të bindë, nuk është aqë rrugatsh në thonjza, sa e dirama. Okej. Që të përbaloj... Shumë e bukur fjalia që dështimi Veliajt nuk është aqë rrugatsh sa duhet. Ishte... epike. Të falenderoj shumë për komentin të në të vyër edhe për gjitha idet që dhe je një mik shumë i miri programit dhe nëse nuk dëgjojemi deri në vitin 2023, gëzuar dhe festat mbara për ty dhe familjen të në Gencë. Faleminderit. Gëzuar pashtu dhe ide. Ishim në një lidhje direkte nga Franca me gazetarin Gencë Burime, me cilin diskutuam për politikanët në Shqipëri, sukseset dhe dështimet e tyre në vitin 2023.